Asje, varrosje në plevicën e shtëpis, në kasollën e baktive? Fillimi që do kisha shumë dëshirë që familjarëve të të ndjerit t'ju sillen ngushëllime për shkak se nuk ka asnjë lloj arsyet që duhet vrarë një njeri. Dhe kjo është bindja ime e plot. E dyta, një nga miqtë e mi më tha një shprehje shumë bukur që e kena ne nga veri që themi që vegzha din se luga din se çfarë ka vegzha, që do të thotë e gjithë kjo histori, sado që ne të mundohemi këtu, vetëm ata njerëz e dinë eksaktësisht se çfarë ka ndodhur. Tjetra që është shumë e rëndësishme për mua është që ky rast nuk duhet vetëm dënuar, por ky rast duhet studiuar. Duhet studiuar sepse duke u studiuar rastet e tilla, veç shoqëria jonë do arrijë në një konkluzion se çfarë ndodh në rastet e tilla konfliktit. Personalisht besoj që ky është një vendim i cili ka kohë që është marrë në mendjen e personit që e ka kryer këtë. Dhe a është për shkak të dhunës apo është për shkak të tjera, nuk jam kompetent për ta thënë për shkak se nuk kemi ato lloj informacionesh. Gjithsesi njeriu është një qenie shumë komplekse dhe për shkak se është një qenie shumë komplekse, brenda njeriu ndodhin gjëra të cilat e kanë të bëjnë shumë me ndërgjegjen. Dhe unë gjej shumë dhimbje që ne për 40 vite jemi edukuar Zoti nuk ekziston. Që do të thotë ndërgjegja e njerëzit në momentin që beson se ka Zot, ka një lloj kufirit në veprimet që merr. Në momentin kur njeriu mendon që nuk ka Zot, shfrenohet ndërgjegja deri në atë sa nuk ka asnjë lloj kufirit në gjërat e cilat në vendimet që ai merr. Personalisht besoj që kjo është një gjë që është eksperimentu shumë me shoqërinë shqiptare prej 50 vitesh kohë në sistemin komunist dhe vazhdon duke u eksperimentuar. Ajo okay. Që unë gjej dhimbje, për herë të parë kur e dëgjova, reagimi im ishte sepse than vajza e ka vrarë se donin ta fejonin me dhunë. Reagimi im i parë ishte kisha shumë kohë që dëgjoja që femrat, grat, vristin veten në rast të dhune brenda familjes nga prindit, vëllezërit apo bashortet. Dhe thash, edhe pse nuk vrau veten, prap zgjodhi vdekjen. Që do të thot, shumë pak, me dhimbje më duhet të them, duket në sy të këtyre njerëzve vlera e jetës. Dhe në këtë gjë që unë kam parë, zgjedhja e vdekjes ka qenë ajo e cila i ka dhënë këtë rezultat për në cilin ne ballafaqohemi sot. Vetëm duhet të më dhe një gjithë dhe dhe nërpres. Në një studim që është bërë në vitin 2007, përsa i përket vajzave që vrasin prindrit, është ka arritur në konkluzionin që vajzat shumë rralë mund vrasin babalart dhe shumicën e rasteve vrasin nënën ose nëse është mashkull mjerkun, pra nëse është nëna e martuar me po babain është jashtë zakonisht rast shumë i rrallë. Se kanë idhull babain. Ky mund të jetë një ndër rastet, nuk mund ta them po apo jo. Dhe në 2017 në Shtetet e Bashkuara janë vrar nga prindër, nga fëmijët 169 nëna dhe janë vrar 186 baballar. Po e bëm statistikë këtë, relativizuam pastaj. Ndodh këndej, po e tham këtë pastor apo jo, doktor? Po, fillim me shifrat, sigurisht që është e vështirë të interpretosh shifrat në radhë të parë.